njerëz e neve na thonë që s'përfitoni gjë, burim nuk përfitoj gjë. Nuk përfitoj, thonë gjëve. Ne jemi dy, dy borona kam. Dy borona jemi. Kjoni, gre? Mure o qaj tëjnë për ti. Ne. Dyshemeja tje ka bo ullje, të thonë që... Ja, dyshemeja të... Si ka bo ullje, je si varë do lapi, o më më të ra... Kamera dhe me kujnë që kënë t'jem përraj. Ta t'je kënë përraj. Nuk përfitojnë, ne jemi t'nda, jemi t'ju jenë. Sati, jo, sati, virë, dy familje me këtë shpi. 5 milion lek vjetra për t'ha. Pa, pa, dy familje. Që unë i tha, që unë i nuk t'i t'ha. Shpërfitojnë jo, i ka morë virë i lekë, se nësë përfitojnë jo, se nësë jemi njërës. Ta t'i në shpis. Që unë jo da, e, sa hazi i qonë. Kemi ka 6 vjetë që jemi nda, ne? Nuk në kanë donë. Jo, nuk i... S'përfitojmë, nuk përfitojmë. Po, këtë boju me 5 milion lekë, këtë boju, katin boju, ku dhe njësë? Mirë, po, s'ke ku dhe në koshë. Nuk kanë atë mendi që flekë tu, ma pa të qadrë. Atë të më qadrë, të më qadrë, po mbrava, sa me zinë atë unë qadrë, zi këna qenë të smasë. Po, më thonë drejtën të shtemë më mu, sa ma e menë, po, jo, jo, se në mashtë nuk e ka pru. Si i thërë me që nësil qatë, do të bi, s'na pru në gjohë. Mra pa kanë pru, se këna qenë plasmas. Këtu fletë që unë? Po, po, këtu fletë në, se unë jam nusja. Edhe tja të fletë, po, unë jam nusja. Ma trago pak? Tragoja pak tja. Mija, se që atë? Mija. Mija, se ke kalu? Mija, mija. Hajtë ma, mija do të në thonë, za, gjenav. Ja, unë të shikone. Ja, me fëmi të vogël, ti e si flem. Që pra, me fëmi të vogël që? Edhe me fëmi të vogël që? Po, po. Po ujtë, ujtë rrethë që më keni? Po ujtë që kemi pusin. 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 A që e pak ke gjoga, ke bekimi? Po. Po. Po pa tjetër. Qa vit një këndërtu? Si e zonjë? Këndërtu, 76. 24 vjetë shpi. Po shkojmë pak të bekimit, ku është djali bekimit? Po, ku shkojmë pak të komëshim të bekimit? Po, shkojmë dhe qëtë katë jetë. Po, hajtë dhe rrugës. I ka thonë për familjen tim, i ka thonë që shikoje qikë se ka katë kalamaj.